Krejt tonë kohën. Më është dasht me përdor një shembull, se unë jam arsimtar dhe i latinishtës, që Ezopi e përshkruan një element, një kundërthonje në mes djalit dhe nonës. Nona si nonë, kjo është e shejtë, e ka lindë fëmijën të verbët. Dhe mosmarrëveshja në mes tyre vjen deri aty sa që nona nuk ka bela ma e madhe se me qenë njeriu i verbët. Nona i thot djalit: "Biro, nuk është tragjedi që të kom lindë verbët, po është tragjedi që po rren." E thash, këta tre priftat edhe ky historiani tonë kohën rrejtën. Pse? Po, rrejtën, Kosova është e jona, e keni pru në Samara, ku e keni marrë ju? Por, pse ne vuajmë edhe sot, shumë vështirë do ta ketë politika, shkenca, njerëz të civilizuar me bisedua me serbë. Për çka? Për arsye se Evropa e ka lazdrue Serbinë tu mundue me e përdor si një lloj mashe, herë Franca kundër Gjermanisë, Rusia kundër Gjermanisë dhe Francës, herë kundër Bullgarisë, armiqësitë mes serbëve dhe bullgarëve janë ma të mëdha se me neve. Mirëpo, ne gjatë tërë shekullit të 19, rilindjes kombëtare, ne kemi kërkuar Shqipëri etnike dhe kemi mujtë në çdo moment, mos të harrojë as fëmija, as i rrituri serb, këto manastire me i rrënue. E pse kanë ekzistue? Kanë ekzistue për faktin se janë konsiderue kisha arbërore, kisha shqiptare, kisha thjesht të Shqipërisë etnike. Dhe ashtu i konsiderojmë edhe sot. Shiqoni, në kompleksin e Universitetit Prishtinës, është ndërtu ajo kisha aty ortodokse. Ajo nuk na duhet. Në kompleksin e universitetit, me qenë se me kushtetutë, feja është e ndarë nga shteti. Shteti. Aty nuk na duhet ajo. Por u ndërtue për faktin se Miloshi, Milosheviqi, kishte planin që me e zbraz Kosovën sikur që i bëri në 714 katunde Sanxhakut Nishit me 1777. Unë kom arrit që i lexoj dokumentet e asaj kohe. Nuk ka katund e gjashtë qytete të atij Sanxhaku, të cilën shqiptarët e kanë quajtë Shqipnia e vjetër. Dhe i drejtohen sultanit, duke menduar, ashtu ishte politika, baba mret ma fal Kosovën, ma shite Nishin kush um lind, shite Plavë Ulqin e Gusin, don me djeg këtë tro Shqipnin. E të tjera, e të tjera, se është vjershë e gjatë. Pra, populli me lidhjen shqiptare të Prizrenit, populli me lidhjen shqiptare të Pejës, populli me kryengritjet e mëdha shqiptare 1909, duke filluar me alfabetin e manastirit 1908 e tutje, din çka don dhe do të orientohet gjithmonë në shkollë të drejtë, kombëtare, pa urrejtje, pa segregacion, mua më vjen keq si intelektual se romët në Kosovë janë një popull që duhet me ju ndihmuar. Po duhet me ju ndihmuar në arsim. Duhet me ju ndihmu në shëndetësi, duhet me ju ndihmu në infrastrukturë dhe janë për me ju ndihmu. Unë vazhdimisht politikanët tonë i thrras, mos të zgjati, mm-hmm. që të mbështeten në politikën e John Kennedy-t dhe në politikën izraelite ndaj arsimimit. Mm -hmm. Shiqoni, kur ka ardhë John Kennedy në pushtet, mm -hmm. ka pas 36 miliard dollar për investime për arsim. Kanë merre laptin, shkruje, 236 miliard. Dhe e ka ngrit Amerikën nga një vend Sigurisht. i paarsimum në një vend që po, është supermodern. Po. Hebrejet investojnë në arsim 34% të buxhetit kombëtar. Ne, ne, kemi obligim.